Me thire turp, banorët e mblidhur para bashkisë Roskovec kanë kundërshtuar miratimin për ndërtimin e tecit në Suk 1. Këshilltarët e djathtë kanë pohuar për mediat se këshilltarët socialistë janë shitur, ndërsa dy prej tyre kanë dhëndur heqjen, por nuk u është pranuar. Në vendin e tyre votojnë kundër fëmijëve tyre turp për gjithë. Në këtë mbledhje, përvaret fati i fëmijëve të kësaj zone në dorën e një kryetari të grupit të socialistë që i kanë ngelur edhe pak jetë është shumë e trishtë. Ndaj, ju bëjtë thirrje popullit, reagoni sa të mundni ta shfordhni këtë keqje që po ju tregoni derë. Banorët kanë pohuar se do të vazhdojnë të kundërshtojnë duke mos lejuar ndërtimin e këtij investimi vdekjeprorës. Ne do vazhdojmë të bëjmë protesta pa ndërprerje deri në ndalimin e tetit. Deri në masat ekstreme, edhe do mundohemi me të gjitha masat edhe ta hedhim në mirë. Mos kërkoj. Ambientalisti Sazan Guri e ka cilësuar ditën më të zezë të këshillit bashkiak që si pas ti ka dënuar me vdekje banorët e zonës. Sot është dita me zezë që i ka ndodhur bashkisë Roskovecit për komunitetit.